Okej, deri porzit të mirë me një qip, nashta keni pa në story në Instagram. Ju thy një pjesë e vogël qëto dhe të munu me ngjit, me provu mos po ban apet, por nuk funksionoi edhe shkoj poshtë po me rëndësi, e provova, thashtë e këshyri apo ban, që mos më met djeg në herë me thonë pse se provova. Po, sa i përket, sot se që kena me fol është se qysh me kthy një video prej black and white në video me ngjyra. Po më nej si efekt me boti vet pa ngjyra edhe me qit me ngjyra. Jo me mor një video që është pa ngjyra, tani më mundu me ja kthy ngjyra. Këta ka mundësi që të ka ndodhë me po me naj film, ku ka ndodhë që prej pa ngjyra, ka shku të u bo me ngjyra edhe ke thundur me veti se qysh u bo që ajo. E po mund të them që është mjaft e lehtë. Krejt që të vinë ty me pos është një video konfigureri nëse laptopin edhe Premiere Pro. Dhe me thonë me shku qëtu të new item edhe me boni adjustment layer. By the way, nuk është veç që kjo mënyrë, ka lele mënyre. Mënyra që pjo kalzajone është me adjustment layer, mënyra dytë është me duplifiku videon edhe me bo efektin, mënyra tretë është në lumetri color, do me thonë ka lele mënyre që ti mundesh me bo ose thjesht me efekte tjera. Po nëse pjo kalzaj pro dy mënyra, do me thonë me adjustment layer edhe me video duplifikume. New item edhe e bojna new adjustment layer, ok, edhe e kopëm e bojmë drag and drop në video. Edhe për shembull te që adjustment layer na kena me shku mas pori me e mor efektin black and white. Nuk keni nevojë me shku te lumetri color për me bo black and white, moni veç me lyp efektin që është direkt në image control të black and white. Edhe e kapni e bëni drag and drop në adjustment layer, edhe shkoni tash te effect controls këtu, edhe e keni qëto dhe me thonë opacity 100%. Për logaritëm që nuk kishim me intervenu në lumetri color, se moni me hi prap edhe me ndryshu për shembull kontrastin ma shumë, highlightsat me ull pak, edhe shadowsat për shembull me ngrit në këtë rast. Po menoj që juve që keni kry këtë, edhe si black and white ju pëlqen që ashtu që është. Ta shkrejt që ju duhet me bo është me lujt me opacity, dhe me thonë, me lujt me keyframe-a, që kjo është opacity i adjustment layer. E klikoni këtë orën të, ku është toggle animation, edhe për shembull deri që to ju po doni me elon pa ngjyra, tani çet pjesën që kënej doni me dal kadal në ngjyra. Edhe, domethënë prej 100% ju shkoni disa frame ma përpara, sado që juve ju konvenon, edhe e olni këta në zerra. Që pi bjen olja opacitetin qëti adjustment layer edhe mos e qet mo. Okej, edhe tash na mujna me këshu në full screen se çka kena bo. Do me thonë që ka që letë është me bo këta. E për me bo të kundërtën, do me thonë prej me ngjyra në black and white, mund është në këtë rast veç me ull keyframe-in e parë, edhe keyframe-in e dytë me që në 100%. Edhe në këtë rast, për shembull, shkën të u bo kadal black and white. Çka mund është me bo është që edhe që të me i bo si bezier ose ease in, ease out. Unë në këtë rast e kisha bo ease in qëta, edhe këtë tjetër në kisha bo ease out. Që i bjen letën efekti halo ma smooth se që është. Edhe plus mundi me lujt me këto tjerat, do më thonë me ja ndryshu opacity qysh dëni jo. Edhe ta sheshet që prej me ngjyra bëhet shumë smooth në black and white. Sa ma lartë që i mani keyframe-at, ma ka dole bëhet tranzicioni, do më thonë sikur në këtë rast që shto, që përsy nuk shkën të uvrejt, amo bëhet shumë mirë. Edhe metodën e dytë e kisha bë tek video tjetër, do më thonë videon e por e mojmë shtypt aletën edhe e ngrejmë e qesëm nalt, që do më thonë e duplifikojna, edhe qëtë videon e dytë e pojna me black and white, njëjtin sen, edhe tash për shembull mujna me prej kudo që dojna na, edhe me e bo apply default transition që është cross dissolve. Nëse nuk doni që shtu me bo shkort shpejt, mundi me shku te effects këtu edhe me lyp cross dissolve që është që kjo qëto. Po, unë në këtë rast e kisha bo direkt me djathën këtu edhe ma let shkën, edhe do më thonë prej black and white, kjo shkën të u bo kadal me ngjyra. Ose më nësh me bo të kundërtën, do me thonë me prej ka ona tjetër, prej me ngjyra me e bo në black and white, edhe sa ma shumë që e zgjanon cross dissolve, ma ka dole bëhet efekti. Po këta une nuk e kisha po se momentin që për shembull e kisha pos pahiri e ke ndryshu diçka me një vend, nuk del mirë. Në këtë rast është shumë statik video, del normal, po nëse e kishim pos një video në lëvizje edhe dënë me bo pa ngjyra, kish me kom problem, do me thonë vrejet që to që është një tranzicion, që s'është në rregull diçka. Prandaj propozimi jam i shkon me bo me adjustment layer që është mënyrë më e lehtë edhe më e shpejtë, edhe mund është për shembull jo veç një video, po shumë video me i pas në fundit që
i bën black and white direkt. Okej, një që ka video, shpresoj që ka pëlqyer, nëse të ka pëlqyer mos harro me bë like, po që do në mi bashku channelit për sa më shumë kësaj video, bëni subscribe edhe jena të shku për 10.000 subscribe. Kështu që mos harro bëni subscribe edhe na shihim në video të ardhshme. Peace out.